Ndërtimi i skavicës, të cilin ne kemi futur në proces dhe do tjetë realitet në mandatin e ardhshëm, si rezultati procesit ku ka hyrë në bashkëpunim me qeverinë amerikane, do të mbyllë kapitullin e frikës nga shkarkimet e hidrocentraleve. Por derisa të jetë skavica aty që është rezervuari ujë mbledhës dhe balancusi i kaskadës për të mos lejuar që asnjë pikë ujë të mos shkarkohet, por çdo pikë ujë të kthehet në energji, sfida e menaxhimit është sfida kryesore. Dhe ne kemi fituar këtë herë sfidën e menaxhimit, falë jo vetëm ndjekjes me përpikëmëri të të gjithë procedurave, por edhe falë vëmendjes 24/24 ministres së infrastrukturës dhe energjisë dhe aftësisë profesionale dhe integritetit profesional të drejtorit të Keshit, Benet Beci.